Në leshtërin që po ndjekin në arsimin e mesën profesional, po hidhen direkt në tregun e punës, kjo edhe për shkak se lesha është një vend turistik dhe bizneset ka nevojë për profesionist, të sa po kthyer nga një konkurs ku janë vlerësuar me medalje dhe certifikata atyrin të kësaj shkolle, shprehen krenar për arritjet e ndërsa e cilëson arsimin profesional si zgjidhjen më të mirë për të angazhuar në tregun e punës. Sot ndjehem zakonisht shumë mirë me veten, me shkollën, me praktikat që kemi bën, deshat e arrija diçka dhe ishte gjitha e mund sakrificë, po thoshe që kisha emocione, I natë me veten, por ja dola dhe fitova të marrë çmimin e dytë. Në çfarë fitove? Në guzhinë. Ja sugjeroj ta zgjellën gjithë të rit, që në të ardhmen një arsim profesional tani bën shumë. Që dhe na mundson punën, zakonisht bëjmë shkollën, praktikat dhe na ofron mundësi punësimi. Shkolla profesionale na ndihmon shumë, Në ndimon shumë me kryu një tartme, me hecë drejt diçka që dojmë ne profesionit tonë. Pas ti që mimi ndihem shumë mirë, shumë e lumë tërë me vetën, pas ishte e hera parë që konkurova. Dhe fitova që mimi në tretë. Tani je gashme për të hedhur drejt tregu të punë, si e ndjen vetën? Unë e ndje vetën shumë të lumë tërë dhe shumë të gashme, sepse kjo shkollë në ndimon shumë për të ardhmen dhe për një mundësi me tepër. Drejtori I shkolles profesionale Kolin Gjoka tregon se nga viti në vit rritet kërkesa e bizneseve për profesionist, e po ashtu edhe numri I të rinjve që ndjekin degët që ofron kjo shkollë. Jemi shumë të lumtur që 11 nxënës dhe nxënëse të drejtimit hoteleri turizëm të shkolles së mesme profesionale Kolin Gjoka këtu në Lezhë në një konkurs të quajtur Gastroalp të zhvilluar para pak ditësh në Tiranë, ku kanë marrë pjesë përfaqësues nga 21 shtetet e botës dhe me një juri ndërkombëtare kanë fituar vendet dyta, të treta, të katërta dhe të gjithë kanë ardhur me medalje, me certifikata, kanë nderuar veten, kanë nderuar familjet, kanë nderuar shkollën profesionale Kolin Gjoka, por kanë nderuar edhe Lezhën. Për shkollën do të thotë jo vetëm krenari për këto arritje, por edhe një përkushtim më I madh që vitin tjetër pse jo na kthehen edhe me medalje ari, edhe pse janë konkurse ndërkombëtare dhe janë mosha të rritura dhe këto janë të rinj dhe të reja, gjithsesi do të punojmë fort që të arrijnë të marrin edhe medalje prej ari. Në fakt ky është qëllimi I shkollës profesionale Kolin Gjoka që të përgatisë staf për bizneset e rajonit. Deri diku ja kemi arritur, bizneset janë shumë të kënaqura me nxënësit, por edhe ne jemi shumë të kënaqur me bizneset, qoftë për praktikën që nxënësit zhvillojnë atje, por edhe kemi të punësuar një numër të konsiderueshëm nxënësish, bëjnë shkollën, por edhe punojnë dhe paguhen, dhe janë shumë të lumtur, ata edhe ne. Gjatë sezonit të verës, kërkesat e operatorëve turistik për punonjës janë të larta, ndaj edhe shkolla profesionale mbulon një pjesë të mirë të nevojave të tyre.